Forcat RNA dhe Policia e Fierit kanë bërë të mundur arestimin e të shumë kërkuarit Nureddin Duman i akuzuar për disa vrasje. Operacioni për kapjen e tij ka nisur pas një atentati të dështuar pas ditën e së martës pranë fshatit Papër, në vendin e quajtur Ura e Zezë, e cila të lidh me qytetin e Cerrikut. Dyshohet se objektivi i këtij atentati ka qenë një tjetër person i shpallur në kërkim, Talo Çela. Vëlla i tij, Bujar Çela, u ekzekutuar në shtator të 2020-s dhe si dyshuar kryesor për këtë ngjarje ka qenë pikërisht Nureddin Dumani. Mësohet se ky i fundit në momentin e arrestimit ka qenë i plagosur nga shkëmbimi i zjarrit vetëm pak orë më parë dhe si pasojë ai është sjellë në Tiranë në masa të forta sigurie. Një plumb i ka mbetur në shtyllën kurrizore, i cili sipas bluzave të bardha të Fierit është shumë i vështirë të hiqet. Ai ka pasur dhe një tjetër goditje, por që ka kapur shkarazi, duke i gërvishtur vetëm pjesën e lëkurës. Lidhur me këtë operacion, drejtori i policisë së shtetit Gledis Nano doli në një konferencë për median për arrestimin e Nureddin Dumanit në orën 01 të mëngjesit të së mërkurës, ku vlerësoi punën e bërë nga uniformat blu. Në 29 mars rreth orës 22:25 në lagjin Apollonia Fier, si rezultat i punës profesionale të strukturave të policisë së shtetit, u bë lokalizimi dhe kapja e një prej personave më të kërkuar sot në vendin tonë, Nureddin Dumani. Dumani rezulton të jetë implikuar dhe në krime të tjera, ndërsa vlen të thuhet se bashkë me Talo Çelën dhe Bujar Çelën ishin të dyshuar kryesor për vrasjen e vëllezërve Vesmir dhe Viktor Axhia në Durrës. Për kapjen e Çelës policia kishte vendosur 10.000 euro shpërblim, ndërsa i akuzohet të ketë lidhje edhe me një grabitje për miliona eurosh në aeroportin e Rinasit.